Një ngjarje e rëndë është regjistruar mes ditën e ditës së hënë në Durrës, ku si pasojë e shpërthimit të një bombe gazi ka ngelur e plagosur një moshuar. Ngjarja ndodhi rreth orës 12 në afërsi të zonës së Kullës. Burime zyrtare nga policia bëjnë me dije se ngjarja ka ndodhur në banesën e shtetasit me inicialet UM, ku si pasojë e shpërthimit të bombës së gazit është lënduar shtetasia me inicialet SM, 70 vjeçe, e cila ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor mësohet se ndodhet në vendngjarje dhe po punon për rrethanat e plota të saj.